Përshëndetje për të gjithë. Siç po shihni, unë maskën tan kohën pa e mbaj, gjë që edhe ju nxans duni t'i respektoni ato të dhëna dhe rekomandime që i ka dhënë Instituti Shëndetësor, se edhe pse hynëm në vitin 2021, virusi është akoma pranë nesh dhe duhet të kemi kujdes permanente me mbajtjen e maskës, me larjen e duarve dhe mbajtjen e distancës, gjë që në orën e fundit juve nxënësve ja të rroqe vërejtjen se për shkak të ftoftit u afroshit afër radiatorve dhe rrishit ka dy vetë, gjë që nuk preferohet, për duni me ndek në gjdo dytën bank dhe suksesivisht më ndërruhe po edhe gjatë orës ata që kanë të ftoft me bën ndërrime dhe më afru afër radiatorit. Pra unë ju përshëndes juve nxënësve të klasës 2-4, drejtimi elektroteknik i teknologjisë së informacioneve, të gjithë dashamirëve të cilët më përcjellin mu në faqen time të Facebookut dhe të kanalit YouTube. Unë jam një profesor i zakonshëm që ligjeroj lëndën e bazave të elektroteknikës dhe lëndeve të tjera si elektronika, matje në elektronikë, matje elektrike, mësim praktik, pranë shkollës anë teknike Preshjeva dhe në Preshjev, dhe në vazhdim do të fillojmë me njësi të re mësimore me titull lidhja paralele e elementeve elektrike në qarkun e rrymës alternative. Nëse ju kujtohet gjë që duni me ditën, po fatkeqësisht nuk keni punu mjaft gjatë këti gjysmë vjetori dhe pauzës tremujorshe, lidhja serike e elementeve paraqitej në këtë formë. Pezojmë një rezistor të cilin e shënojshme me R, pastaj mjeshme një bobin që e shënojshme me L dhe një kondenzator që e shënojshme me C. Dhe pa të më thënë se këtë qarkë në këtë formë qoftë vetëm se me një rezistencë ose një rezistencë dhe një bobin ose një bobin dhe një kondenzator apo kombinimi i këtyreve, nuk ka kuptim në këtë formë, në qoftë se nëse në skajet e këtyre elementeve nuk e vendosim një burim ose një furnizim të rrymës respektivisht tensionit alternativ. Prandaj në pikën A dhe në pikën B po e shënoj në dy forma si të doni, ja kështu që nuk bojmë gabim. Alternative paraqitet në këtë formë, po supozojmë se me plus kemi shënu fazën, kurse me minus e kemi shënue zeron që shënohet si kështu R dhe N, ose nuk bojmë gabim në qoftë se e shënojmë edhe kështu. Do me thonë U në funksion prej tës, edhe këtu U në funksion prej tës, duke aluduar se ne jemi duke punuar tërkohën në domenin kohor. Dhe në qovë se në skajet e këti qarku rëllëtësë vendosim këtë tension, atëhere në për këtë qarkë do të rgjellë një rrymë e caktuar I. Që pa e shënoj me dvogët që është në funksion të kohës të.
ju pa ta thënë se në qarkun e lidhjes RLC në formë serike apo në formë të vargut, çka do të thotë se shembull për më nëse pranë meje ndodhe dikush dhe nanën e majtë dhe nanën e djathtë, unë ja jap dorën e majtë, ai ma merr dorën, më kap me dorën e djathtë të tij dhe dorën time të djathtë e kap me dorën e majtë, kjo është lidhje serike. Dhe e kundërta, lidhje paralele është në qoftë se dikush, po supozoj para meje, i kap durët e mia këtu edhe këtu dhe kjo është lidhje paralele. Çka është më rëndësi që ju kom cek këtë lidhje paralele? Të lidhja serike. Të lidhja serike, rryma është e njejtë. Do të thonë rryma e cila vjen nga burimi, u prej të, kur të rrje dhe në për, të gjitha këto elementet, apo mallësitë elektrike, rezistor, kondenzator dhe bobin, do të jetë e njëjtë, po çka do të ndryshoj? Do të ndryshoj tensionin në skajet e secilit element. Pra këtu do të jetë UR e barabart me U e barabart me R herë I. Në më thonë, në skajet e rezistorit do të kemi një ndryshim të tensionit. Këtu do të kemi në një ndryshim të tensionit që po e shenojmë me U L prej T, ose që këtu U L prej T dhe këtu U C prej T, ose U C prej T. Dhe pa të më thanë se, si mbas ligjit të dytë të Kirkofit, shumë e përgjithshme në formë analitike, apo tensioni i qastit, apo i momentit, do tjetë i barabart, si mbas ligjit të dytë të Kirkofit, i barabart me shumën e të gjitha tensioneve në skajet e çdo elementi. Në domenin kohor, U L prej T plus U C prej T. Ose nëse në kalojmë në domenin kompleks, uja është barabart me U R plus U U R plus U L plus U C. Kurse rryma I do tjetë konstant e pandryshushme, ose i komplekse do të jetë konstant. Tensioni ndryshon, rryma mbetet konstant. Dhe të njësia e re, në qoftë se rezistorin, shembull për marmi bobinën, po e marrë një kondenzatorin. Dhe këto nuk i lidhim ma në seri, po i lidhim paralel. Paralel do në thotë ta kenë një pikë të përbashkët në skaje. Unë po i shenoj këto pika, që po shenoj pikën A, pasi kjo është lidhje e shkurt, edhe këtu do tjetë pika A, pasi kjo është lidhje e shkurt, edhe këtu do tjetë pika A. Këtu do tjetë rezistenza R, induktiviteti L dhe kondenzatorit C. Kurse në skajin tjetër, prap do të lidhim shkurt dhe të gjitha këto pika do të jenë pika B, pika B, pika B. Kuptohet për të pas lëvizja apo rrjedhje të rrymës, ne në hyrje do të e vendosim një tension alternativ AC që pja japë një shenjën plus që në kupton se
faza është në pjesën e sipër me kurse në këtë poshtë është zeroja. Kjo logikisht nuk bëjmë gabim nëse e bëjmë edhe kështu. Por tash ndodhë diçka tjetër. Në qovë se në që këtë degë, e cila e prek pikën A, që është nyje, rrjedh një rrym I prej të. Atëhere, kjo rryma, kur të hije në pikën ose nyjen A, do të degëzohet. Këtë degëzim ne e paraqesim përmes ligjit të parë të Kirkhofit, I cili thotë se shuma e të gjitha rrymave shka hynë dhe çka dalin në një nyje është e barabartë me zero. Do të thotë që këtu del një rrym I një, që këtu pezojmë shembull për marrëmi del një rrym I dy. Dhe themi se rryma I është e barabartë me masi kjo po hynë dhe këto po dalin është e barabartë me I një plus I dy. Ose si që thash parës, shuma e të gjitha rrymave në një nyje është e barabartë me 0, që na e shprehim kështu. I po hen, po shënoj me shen plus, këtjo po del, e shënoj me minus I një, I dyshi po del, me minus I dy, jo krejt është e barabartë me 0, që në sjell të kjo rezultati në fillim. Ose nëse e paraqesme në formë komplekse, rryma I në formë komplekse është e barabart me shumën e rrymave I një plus rrymën I dy për pikën A. Njësoj vlen edhe për tjetërën pikë këtu, po këtu ka me pas ndamje tjetër. Nëse këtu hin I njëshi, këtu ka me dal një rrim I 3, këtu ka me dal një rrim I 4. Do në thot, të lidhja paralele, tensioni do të jetë konstant. U prej të do të jetë konstant. Konstant do me thoni pa ndryshushëm. Nuk ndryshon tensioni, ose në formë komplekse uja është e barabart me konstant. Në pikën A, në pikën B, në pikën A, në pikën A të janë një pikë. Kurse rryma do të ndryshoj. Nga e kundërta të qarku në seri ku rryma ishte e njëjtë, kurse tensioni ndryshonte. Për ta bërë pak më qartë, unë orën e kaluar disa nxënësve ja bëra disa pyetje. Një prej pyetjeve ishte e këtij lloji. Një gajtan me një kokë dhe në skaj një fasong. Dhe I pyta logikisht kështu, nëse e vejmë në tension këte, tensionin ja ku e kemi këtu, po e fos në tension, dhe e pyta logikisht ashtë, a ka rrymë që këtë qartë? Shumica e nxënësve më përgjigjen se ka rrymë në këtë qartë, që është gabim. Në këtë qartë nuk ka rrymë. Mund me thonë se tensioni ekziston, por rrymë nuk ka. Kur do të ketë rrymë? Rrymë do të ketë vetëm se në rastet kur këtu e vendosim një harxhus. Do të thonë qarku mbyllet me një harxhus. Por mos më rrezikojmë, po e nxjerr nga rryma dhe po e vë një poç elektrik ose një llang elektrike që bën dritë e cila e mbyll qarkun përmes këtij teli të volframit dhe neve na bën drejt.
e fusi në tension dy qeni dhe të volt, e, tash mund të themi se këtu rjev rryma elektrike. Këtë rrymë elektrike ne mund të amasmi së problem kej e tjera e tjera. Në vazhdim, dhe t'i bëjmë një ushtrim të thjesht, ku dhe të tregoj se qka është lidhja paralele dhe qka është lidhja serike. Këtu i kom marrë dy elemente ku vendosen poqet elektrike që unë i tjuj pason ka, për ndërshëta që unë ndryshe, një ndërprerës që e kom vu në anën e kundërt, të cilin ndërpres në hymje, do të vendosmi në tensionin 220 volt, por jo me njëherë, po pasi të bëjmë regullimin e. Kjo është ndërpresje në një moment të caktum, dhe e ndërpret rrymën dhe e lishan rrymën. Në dalje i kemi dy përqus. Lidhja paralele, bëhet kur një skaj të fasongës dhe një skaj tjetër të fasongës i lidhim me fazën ose zerën. Unë po i lidhë i kështu, po juve po ju preferoj që mos ta bëni kur këtë lidhje pa izolu ose me punoni me bateri të thjeshtë. Po e lëndë të kem kujdes dhe këtu po i vendosit dy poqe elektrike që paraqesin rezistencë. Kurse këtu nalt e kom vendos instrumentin digital dhe tash mundem dhe ta pos në rrymën 220 volt. Me këtë ndërpresin e ndali rrymën dhe të shokë se në hymje këto e kemi 220 volt. Që prapo në qëtë të këtë 211 ose 210 volt tension. Nëse e ndezim, atëhere të dy të dy drita që janë paralele i kemi lidhër paralelisht dhe e kundërta nëse i lidhëmi në seri kini me pa se rryma do të dobësohet respektivisht drita do të dobësohet. Let's go.